Me siguri e patën më të vështirë se sa në fush. Nuk thuhet kot që futbolistët dhe sportistët në përgjithësi. Flasin më mirë kur ndeshen se sa kur janë në studio televizive, por gjithsesi për hir të kryeministrit të vendit e pranuan këtë sfidë. Edi Rama ftoi në podcastin e tij 6 lojtarët kombëtares, Gjimshitin, Hysajin, Uzunin, Mitajin, Veselin dhe Kastratin, e kjo pas kualifikimit në Europian. Gjimshiti tregoi se çfarë ka ndryshuar dhe se kë do donte në grup. Fitoret, gjithë këto gjëra të japin vetbesimin më të madh, besoj fitoret janë gjë më rëndësishme, lumturia. Dhe besoj si grup, grupi e bën diferencën të them këtë edicion, se besoj tash 9 vite që jam këtu, nuk kam pa një grup që i rrejnë kaq shumë bashk, që ndihet mirë me njëri tjetrin, besoj që gjeneri në rrejnë bashk me njëri tjetrin. Për parë, kemi kon grup, por nuk ka qenë kaq që të them e ofert. Unë nuk kam preferencë, të them drejtën. Një ndoshta të them Gjermaninë, vetëm ti tregojmë në Gjermani që kemi më shumë tifozë ata. Ecejt Hysa ju shpre edhe më shumë ambicios. Kena thyrë rekorde këtirë, se kena pritë asë ne që do arrim një grupë si kujnë vend parë me kualifikimin. Po, si gjithë djetë, jemi gjithë tu, mungojnë dhe disa vetë, po kemi të regu që kemi forë të verba dhe më shumë, kështë që do të me kenë knasjun, po vedishim që mund të arrim dhe më shumë se sa kaqë. Uzuni bërë një premtim dhe komentoj rivalet që do donte në finale. I kam lënë golat për në Europian. Ne luajmë edhe më mirë me ekipe më të forta që janë në letër dhe janë ndeshje më të bukura për të luajtur. Anglisë, me them drejtën, pasi kemi luajtur kundër anglisë dhe kam pasur një mundësi dhe kam shpërdoruar dhe ka qenë një nga momentet e mia. Do doja edhe Italinë, me them drejtën. Për një rezultat fantastik,